sikus të ndërruar më mbrëma, jeni me mu me lajmë zekë, njëna me emisionin 10 minuta, kolegu i cilë e odheq këtë program, fatke që sonë të s'ka mujtë me orë, sepse ju ka ojë dhomë, ju ka bolë qikaqë. Sonë të me mu këtë në studio kemi kandidatin e LDK-s edhe kandidatin e PDK-s. Jo, zëtër të lajmë ka dole është në bëllë, se unë jam i PDK-s, kjo është i LDK-s. Po, a? Po. Pa di që një hamam një një dëtë. Jo, nuk jena një hamam, për në jena qeveri. Po, qëfar qeveri, qëfar qeveri e një, qeveri i një qeveri në dëreqe. Nuk, kur në kena këmë të kretë, në dëreqe, po, nuk kena ose ti, ju, po, ju i këni birë buta, dhe, ju i, para me në më rëshqip një në pesa, ju i këni shumë dy erë, bre. Ju, që e të në hamam, kur ka birë, bre, po, ju i një hojnë, bre. Në bimë të që e për në daj ka njëve, në e për në e ka bilë gjinja. Kush kam, po, po, vindë që ju i një hojnë, ju ke, Jo, djem, jina në dikë kamera, jina në mision drejt për drejt. Në kamera? Po, po. Bashkë që në kamera të mi ka më dhe fakte. Pa cila fakte më ku bote që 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 një qinë mjera, po kush? Kush ka të kush ka të imër së të isat e ti vitrime? Kush ka të kush ka të tiri? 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 Pijgjyse ti këmë orë të? Pa jo ju këni morë për privatizimit me e pusë me vërë. Pojnë e vetë ju. Pojnë e vetë ju. Qau. Regjia ka shke person të emisioni 10 minuta në barëj. Pumë se këna bërë. Shumë. Ajni mërë nërmaj. Se nërmaj. Emision drejt për drejt jina në kamera. S'di ki kosh qa po fol një bo. Po që ty pa të në cilimin e që mësë më në morë vesh nuk e pëse mos jenë të dit në i kosh e jenë të fol atë. A është të morë vesh kosh atë? Qa ty e pa të në cilimin? Shumë forë që do asë. Se atë asë nësë mujtë me di që jetë të thonë asë. Se atë së më kumë dhoa zërë. A mujtë e ti me di që thonë asë. Se s'kem ku, se pikë du mëjtë dhe ka thonë e për atë ndera. Fe morëm për gjysë? Morëm për gjysë, Allah i mërë. Zotë në mërë për shëndetë. Ata ka tërë këj PDK-s të atletikës. Kojnë e ka tërë? Ata tërë ta. Më shuar tërë në me tërë për e që di me dokumenta me këjnë me fotë të gjallë atë me... Pa e shpër për që të tërë këj PDK-s i patë kejt i patë kuferi patë i poshë. Po që i patë ka mu i ka mush veta e ata hojnë në këjtë vilin që... Hojnë, pa të para hojnë ashtë. Hojnë e këtë në ko. PDK-ja jeni hojnë. Ju për të këja e një hojna dhe pikë tonë. Ua i e një hojna. E gjinja për dollë qënë, gjinja për shërën qënë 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 qënë. Për shërën e për qënë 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 për qën